Habit Floriana tregon vështirësitë e fëmijërisë. Ishte përgjegjësi shumë e madhe. Ditën e dieshme në puntatën e radhës u transmetua takimi Florianës dhe Brunos, të cilët janë deklaruar tashmë për njëri tjetrin prej disa ditësh. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas përfundimit të takimit që ishte mjaft i këndshëm dhe romantik, konkurrenti ndau disa detaje rreth personalitetit të saj dhe jetës jashtë programit. Ajo Rofeus te kish kaluar një fëmijëri ndryshe nga ajo e fëmijëve të tjerë. Ajo tregoi se ishte kujdesur për dy motra dhe vëllain, duke i edukuar me një përgjegjësi shumë të madhe.